Në tre ndeshjet e para të sezonit, mes fushorja El Sita Filit duket se ka gjetur formën maksimale dhe do të jetë pjesë e pandare formacionit të parë. Për shkak edhe të problemeve në sulm, shumicën e kohës ai po pozicionohet pas sulmuesit dhe kjo ra në sy, sidomos në ndeshjen me Flamurtarin. Ndaj Vlonjatova i shënoi një gol nga pika e bardhë dhe penaltis, por nëse do t'rregoj më sakt, do shënonte edhe dy gola të tjerë. Duke bërë edhe golin e dytë edhe golin e tretë ekipi do lironte krejtësisht, po kështu ka sporti, për çdo futbollist, sa më shumë shënoi aq më mirë është për te. Nuk realizova për fat të keq, shpresoj mirë në tjetër. Këtë sezon Kuqeblut nuk kanë objektiva të mëdha dhe ky fakt sipas mes fushorit Tafili duhet i shërbej lojtarëve për të punuar më fort pasi nuk kanë presion. S'kena vu objektiva të mëdha për ekipin. Edhe kjo është i mundësishëm e mirë për lojtarë se janë tu afirmuar 3 edhe për lojtarët më të vjetër, se të bëjnë një sezon sa më të mirë, të rrisin vlerën e tyre si futbollista, edhe të kemi sukses edhe të shkojmë bashkë me tifozat aty ku e ka emrin Vllaznia. Ndeshja rallës është e vështirë pasi Korabi kërkon rezultat pozitiv. Korabi nuk është një situatë mirë për vete, edhe ata do kërkojnë fitoren, do punojmë edhe për kundërshtarin e arsimit fjalë për Korabin, do punojmë me profesorin Armando, të shohim edhe ato pikat e dobta, edhe të shohim të shpresoj me një rezultat pozitiv. El Sita Fili erdhi tek Vllaznia në mërkatën e janarit, por nuk arriti të fitonte një vend në formacionin e parë, ndërsa me nisjen e sezonit të ri, duket se ka fituar besimin e trajnerit Cungu.